Juli, ti erën e kaluar ishe narrator. Dhe u tham të gjithë shqiptarëve që Jul Deda nuk është se ka pas dëshirë të bëhet aktor, po një shkallë më lartë, narrator. Narrator. Po, po, në kuadrin e reformave ti nuk do të jesh më narrator. Vjen keq që po ta them, po, po, po. Është koha reforma dhe mua? Po, po, po. Është koha që ti të dorëzosh çelësat e teatrit drejtorit të ri. Që nga ky moment je një shitës ambulancë të 20 shekullve më parë. Më fal. Më fal ti zotri atje. Du t'i liroj vendin këtij zotri këtu, po ky është një aktor i rënë kategori, mor zotri. Ka rënë, i ka rënë dhe rroga, i ka rënë kategori, i ka rënë të tëra. Po jepi një dorë tash, jepi një mundësi që të ngrihet. Okej, atëherë se ne teatrit e gjujmë dhe me grusht. Atëherë e di që gjujmë me grusht, e di se nga që pini shumë ju. Jo, ne nuk vetëm pim. Më dëgjo. Atëherë unë të uroj një punë të mbar. Faleminderit shumë. Të uroj që ta vazhdosh punën time dhe ta shosh më tutje. Në kuadër të reformave. Në kuadrin e reformave. Të lë në duart, të lë postin duart sigurt on këtë. Faleminderit shumë. Ta lë. Shumë faleminderit. Të lë. Ti vazhdo. Të ta lë. 300.000 lek do? 300.000 lek du për Lyt Bigjos. Gjo të shi, shiko. Të shkoftë në barë. Fatem dhe shumë. Edhe kujdes në teatr trashet zërë. Të shkoftë në barë. Të shkoftë në barë, Juli. Juli, Arben. Do vazhdoshe? Arben. Të shkoftë në barë. Juli, ikë. Edhe në fundi. Juli, mos arro, mos arro që jeshtë qitë në sambulant. Juli, u zëvëndsove. Ja një shqitë e sambulant, që shqishim dhe i rol, fjen dhe shumë. Një sambulant do të kemi numrin ton tani. Beni, falni, ha, Beni, po. Të shkoftë mbe. Juli. Rumakosit goja, bë. Nuk jem më drejtor, Juli, drejtor jam vetë. Mi bëj gati 300.000 lekë në Lyt Bigjos. Dakor. Urdoni? Kam shumë, jo vetëm me tekstin, po dhe me dialektet, sepse her pasere luj shumë dialektet, dhe kjo është e keqja ime. Nuk kam që bëjë të fi... Qa do bëjmë sot? Do rritregosh legendën e Rozafës. E Rozafatit, ha? Po, pa tjetër. Atëhere, shumë kohë më parë, tre vlezër vendosën të ndërtonin një kështjel. Ajo si ishte kështjel, ajo ishte restorant, ato doni të bëjnë restorant, po ne ishte kështjel i vunë emrin, se punonin ditën dhe natën ja prishte dikush. Tani, vlezërit punonin shumë, nuk mere vesh kush ishte i nuku, policia bashkjake, o e prishnin vetë, kishin hale të mëdhaja. Legenda zhvillohet në Shkodër, kështu që vlezrit ishin demba baten në Shkodran, ishin pukjan. Hynë tre vlezrit, vlaj madhë. Vlaj madhë është një djalë me flokët kaqu ube, jo ka qurella, është zhull i pisët, ka punu gjithë ditën kruhet, kruan tanë gjanat që i kanë lesh. Jo mërë, jo, atë e di me shohim, në i gjatë tjetë që i ka lesh. Ashtu, vazhdon, shumë i pisën. Ecën rënd, jepi, ashtu, më shoj ma fort dheut. Me mendim, ashtu, atë lumët. Ky është vllai i madh që quhet, që ke emrin? Tano Karidi. Tano Karidi. Dhe vjen vllai i dytë. Ai është një nga vlleznit. Po jemi në Shqipni, mërhiqi syzet, mërhiqi, s'ka pas 500 vjetë për para. Fal. Pas, as kapele ka u bëjë, se s'ka pas, mëroj. Ashtë nga puka, s'kimi që i bëjmë. Ashtë pukion. Se të hangë se zemrën. Hajde, ullo. Ashtu, vazhdojmë. Me mendim. Dhe hynë edhe i tret, i vla i tret. I vogli vla. A e një vla. Pas, po thash që po ndërtoni, nuk thash që po gatunin. Mëri që atë nga koka, ma. Ka qenë duke gatu duket. Këto janë tre vleznit, por i ka gjetë një hall i madhë. Mendohu një vlezër, si doja bani? Kush po fleti pari? Heu! Hats!
Po ti qa do këtu ti? Tra Gjozi! Tra Gjozi! Qa thumë? A, e të letra pi Gjozi! Porno? Jo! Jo! Ata janë, tra Gjozi orno! A, bën me tali ashtë, bën me tali ashtë! Tra Gjozi orno! A, të bërë bërë dhe, kategoria 2! Por zotri! Hajt! Zotri, dilja, gazetarje? Kja bëtësoja? Jo, jam një shqit sambulant! Mosaro! Qoni, dilja se keni halë të madhë! Delmar! Tra Gjozi! Delja është të drec! Jytë! Vlaj madh i flet vlezërve të vegjel. Hi, pu, ta ngro. Po qa ju them, se ngella të su, qa ju them? Fliti marë për Rëzafatin marë, fliti marë. Fliti mërë për... Dëgjoni mërë vëlezër. Si do boni mërë, se po ju shemet kalaja mërë. E mërë avesh, ashtash. A, vazhdo, a, më falë. No, i ma, më falë që po të dërhy. Unë thëmë të korruptojmë, të japim lek mësë në e prishin kullen. I nuku. Dëgjoni mua tukani. Nuk beda që me lek. Ne ndërtojmë kështjelën ditën dhe na bje natën. Po. Ha? Po, e ndërtojmë ditën e prishin natën. Faleminderit që na thua gjëra që nuk i dim. Faleminderit që e çon bisedën përpara. Njësh, njësh të kam, njësh. Jam vllaj i vogël. Mirë, dëgjoj vllaj i vogël, dëgjoj dhe vllaj mesëm. Nuk bën zgjidhje çu t'japim lekë nukut mos ta prishi kështjellën, t'japim lekë tjetër mos ta prishi. Dëgjoj vllaj, ose kemi hall të rënd. Hyra në internet dje. Gjeta një adresë të papar. www.ndërtoditemosprishetnatën.com. Ishte me këshilla, mërë për këto punë. Edhe njerë, bajni shënim, bëjni këshu kopi pesi, ta kontroloni, qikoni, njerë një mëndje. www.ndërtoditemosprishetnatën.com. Dat nuk është data në kalendar, dat i tonë pikës anglezët se kam port. Më falë vlak, ku ta shtip këtë nërë, ku ta shtip? Ore, më falë, si e një vëlezën e më burë, që shkypë, si mund t'jemë, shi si amur, si zhaj, si a i pifit, e finit këmë e përëm. E keni pasur gjyshen duke të shu në të lëvizshme, në qika dhe ka shkuar në Puk, pastaj erdi në Gjirokastër, pastaj shkoj në Shkodër, të Serafini. Falem derit. Serafini? Pështë do? Po. Po. Ta ngro. Gjom. Dë gjomua, a ty ta shi? Vesa po u bëgati vlaj të fliste. Champions League, UEFA Champions League, vetëm në tring. O, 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 Beni, o, Beni. Êshtë tjetë, o, më falë. Në gjithë, jasë jemi për një këtu, a jetë e dy x-leja. Jemi në tring, arova unë, arova, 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 arova. Alienët zbritë në dy x-leja. O, Beni, nuk jetë e tring shkenca la. Apo jo, nuk është, nuk është historia. Nuk jetë dokumentatu. Më falë, më falë, më falë. Pinguinët gjatë. Pinguinë Xhaxhi, o Beni, o Beni, këtu. Nuk jeni dublime të dokumentarëve. Mo fal. Mo na prish numrin tash. Mo fal, mo fal, se keni, jo, zgjidhja më e mirë është të mendoni se ç'do bëni tani. Po pra. A pra? Po na fal, jepi tash. Po na fal ti, Pinguinë Xhaxhi. Si mendoni, si mendoni për dëgjoma se ka marr këshilla te interneti. Vazhdo, vazhdo. Isha siç u thash te faqja www.ndërtoditemosprishetnatën.com. Po. Rregull. Dhe tani dëgjoma, aty thoshte disa zgjidhje. Për shembull, thoshte kur ndërtoni këshillën, lyeni me recel kulumbrie. Ta që me ndova unë të blejmë 2.000 lek kullumbri të bëjmë recel, presim bëjap, jeta një zile më të thjesht dhe më të lirë në lek. Thoshte në rrasë se zmanë muri, meni një grua, fute një brëna në muri, zbje më muri. Se gratë ka femene të forta. Vlazen, më falni, kush nuk e do më gruan nga ne? Kush nuk e do gruan? Ku? Pyete e sakt, vla, do ishte kush e do gruan në këto ditë. As kush nuk e do, më më folë, më bësh shëmtire se më nëziu jetën. Më më shbërje, më më gjeloze, më mori shpirti, më hangri, dhe kot, dhe më angri kot, se të bëhet, unë e kuptoj, mëse a ka femra plot, të bëhet femra gjeloze, për shumë, për një femër, kush është kjo, qa është ajo, pse i folja saj bjonde, se puthe këtë brunën, po, po të vi tjetra kot, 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 për gjira, si përfajsoj e thot, kush jam to të dyja në krevat, dhe ty si shua beti, kot është. Ska në qërë këto të ashi? Po më vjen kesh të ashi, do me thënë. Ke drejt, marla, edhe mua, ti s'ban kursen, nuk lan en, nuk shplan, zjat pak, shko e drejtës. Vlezën e vejnë ashtu ma dzi jetën. Kemi një problemë, duhet një përkëthys ku flasme në të dy. Zalco! Po... Te zalco! Qëfar shisni? Proteza falco! E këmar bërë. Te zalco! O ti shlazi jetë nuk danë.
Teza, Aldo. Djema, ti di për jashtë. Di për jashtë. Del, zë, del, del. Ju të tre, do mendoni se ç'do bëni? Do mendojmë pinguinë xhaxhi, do mendojmë. Po. Shohuni edhe mendoni. Po. Në sensin orar një herë. Pastaj në atë sensin anti-oral. Orar. Anti-oral. Ore, a ka mundësi ti anti oralti? Jepini, në sensin anti-oral. Në sensoral. Po mendoni. Ore ti, a tha në sensoral, çfarë po bëndi? Mfal, po e kam orë elektronike. Jo, ai e kishte me oralin, po nuk jepini. Ecë. E gjeta. Ka u bëj sikur je. E gjeta. Amor. Do marrim një nga gratë tona. Po. Dhe do e fusim aty në mur. Bukur shumë, po kë gru. Votoni. Do bëjmë një votim të ndeshëm. Kam gjetur një ide gjeniale se ne mi tre dhe nuk del dot një shumë zota shpejt do hatë do bëjmë një votim që bën gjithë planetin të ndeshëm. Gati. Hup. Mira kishte 8 gazeta dhe i nda unë 8 veta 1 2 3 4 5 6 7 e gjysëm pa çerek 8. I fal vëlla, e ke bë gabim, provo edhe herë tjetër. Bum bum, mira kishte 8 gazeta dhe i ndau në 8 veta 1 2 3 4 5 6 7 e gjysëm pa çerek 8. Votimi vlef shumë mbrap. A je në rregull valla? Do gjë. Jo, atë di un, atë di un, atë di un. Nuk ka nevojë fare, është do ta zgjidhim me u vendos. Kush do të hyj gruaja e parë edhe do sjell birekun, ça prisni ju sot? Birekun prisni? Birek, na sjell birek që ham. Atë birekun që prisni ajo që do hyj, ajo do murosur. Shishir, ajo imja s'vjen një herë. Si me ndoni, ha? A ishala vjen ajo imja. A ishala vjen... A ishala vjen ajo imja. A ishala... Të rinë ato dy kinezet reat. Ishala vjen e imja. Uit! Zoti Matsuna, mos u martoni me të parën që njihni. Se për tre vjet i bet mustasja kaq. Ishala vjen ajo imja. Pri. Stoj të cune! Qa zotin dëmë? Ta net! Qa qa? Pistolet synet! Pistolet synet! Se po presë! Pistolet e bomë synet! Ikë se po pritët njerit! Dinet synet dhe hamë në gjëzët, që nga thëmë? Erdi shere zadja! Stop! Më mund kje? Stop! Gruaja e vlajt vogël! Njep një tre cigare tapme! Hajde, hajde! Jam bo zëher mërë, jam bo zëher. I funksionoj. Po, shajë. Mi dha pa lek. Legët kur t'i kesh. Ka ardë gruja, o Ramis. Ramis, ka ardë gruja. E qishin i atë vranë? Zemra jeme. Kini mirini, qbeni? Po zemra jeme, i nëzit është bireku? Po kjo së? U kam sel birek, birek me mish. E kam burë vetë mo. O, bo, farë fatë kejësie. E dështën. Kunat! Që kini mo? Burri jo të është i mërzitun! Hajde një këtu! Po, ullu pa! O vla, hajde! Ti se ti i madhi. Kush doja thot tashi? Ja them unë! Po, Jore, si a thua ti? Thuja ti se je i madhi. Ta them unë që jam i madhi? Po. Mua s'më ha fare, të them të vërtetën. Ja them unë! Ta vendosu unë se kush doja thot? Rehe drec! Hëmë, kush dhe a thot? Tja thot, kjo më i madhi. Mund t'ja them. Buri vet, ja thot! Êshtë njeri i mira, jeshtë njeri i mira. Dali, vendos, kush dhe a thot? Buri vet. Buri vet, si e ke emrin, Dimo, si e ke emrin, mor? Rosario. Buri Rozafës, po. Rosario, buri Rozafës. Nuse. Qke mu? Forte dashtu nuse. Qke mu? Qke këshu? O shkodranja jeme dem baba dem. U, i janë nga kardici mu, qku a këshu? Aty janë. Më një gjo me vëmenja. Mi. Pa po të them, neve do në prishet kështjela. Në prishet se ne ndërtojmë ditën e në prishin natën. Dhe lam lesht. U e di këtë, hë? Nuk e di pse, po vlaznit janë fiksu dhe kanë marrë i vendim me të muros. U, që duha mo? Po, që kështjela mos bimo. U, muros mua mo. Ma më dëgjo mu se beton do të bëjmë.
Dhe ta dish që ky beton ka i cilësi shumë të mirë. Ashtë maj mirë sa i që përdoret ke parku liqenit. Po shdo e kështë ma? Më së mërzit. O punat, po shdo t'ki kështë ma? O që u mura si ua, po që ka më një rama i më shesja. Shetso, punat, shetso. Rehe drec. Ollo maj. Qetso, maj kunat. Ti ke një fatmel, maj sëjnike. Fatmel, shumë. Osa do doja t'ishtë moros gruja jeme. U shdua kështë ma. Shiko gruja jeme, shpëtoj sa shmele sejnë. Ty t'kapit, se ishe me blushin. Le, se o ta si t'ki i madhi. Oh. E ka bërë me fasule mo, e dija me mish. Pse më murosni jo? Pse më murosni jo? O, qka më rrunë mo? Dhe gjo vajnë e mavë. Mos tuaj hë. Mirë. Mirë. Thuja, vla, thuja. O, vla që mo? Dhe gjo mua. Nga eksi! Sa është të jomë? Nga eksi! Qarë, pra nga seksi! A ke zëpër! Del për jashtë! Del se për të fusë plumin, del për jashtë! O puna të më thoni, më pëse më më rosni, pëse? Shpjegoja, vlo! E, se ma zutë bjureku në ngrytë! Mos tuaj hëtit sa se më vure verenin! Gjo vajtë! Do më rosesh. E mora. Do të fusit me cimento. Tani unë vërtet jam vlaj madh, e për ty më vjen keq. Po dhe hipokrizinë, urej. Në regull, se sa e sa erë me ka ardha i vlaj vogër, buri jot, që tani do vdesi e me shumë mundësi ty do të marru, se do vdesi kërime nga mortja. Sa e sa erë me ka... Sa erë me ka ardha i mua më ka thëmë vla, nëm 100.000 lek, nëm 200.000 lek, nëm 500.000 lek borç, jo se do vej nusja do bëj balq, Nepali, jo se do vej nusja do bëj balc nga deti vdekur, jo se do vej nusja do bëj balc nga bacha e surjajt, se që amdoj që e mirë lek borë. Tajna bëm porë, futu aty, liu me qimento e ke spa të përjeq me falas. Do të qimentojmë, do të stukojmë, do të stukojmë. Ej, më fali se konë, më fali se konë. Po këtu po të gjitha me beton për e bisë uratë, se ke parë në dalin mëgjes. Dhe kështu vendimi u morë. Ate... Dhe gjo mua, më falë, dhe diqka, dhe diqka. Kam një dëshirë mua. Dëshira fundit. O, alini një gjë jashtë mua. Një gjë alini një jashtë. E ka fjallën për cicën, cicën. Që kur dhe bëni lokali mua, ato kafe ti që rasu ma kja to. O, dha, dhe gjo kuratin e madhë. Po të bim një murë që të fuzim ty në mesë, të lëmë dhe cicën jashtë, me kajsa ke ti, i bjeta bëj murin të hodhë prej kartoni, va. Që zdi cica jashtë. Po shëpë ju, më vrasë nga që ka unë. Ta ne do bim lokal, do bim kara prej letre, të lutem shumë. Unë e dua një gjiash, nuk manojë. Traju! Ha? Traju! Qa është ajo, mon? Putraju! Dhe kështu vendimi u morë, me 99% të votave, referendumi, fitoj, ajo do të muroshet. Ajtë, më se mërzit. Alienët zbritën në tokë mbas 500 vjetësh. Apo, nuk është jo, nuk është jo. Stacion tjetër. Dali, mori, dali. Gjire e gjirin. Prit, të i zukjena, lo. Po, pse të kanë zë zukjena për i manga, mund ma shpjegosh. Se nuk i e qasë njerë. Shtuje dhe pak, se kap dot. Ama, mos e vrisë një shumë. Ha, moj, leqëm. E nëzora. Po se kap do të shtuje dhe qikën. Po, kur arë di mëma? Ujala, si mi ke gjinë si fara. Se kap do të më dha. E kap do të, se kap do të. S'kam sonjë më. Prit. Zira të cicë. Ja, se erdi këj mjeshtri, ha. Ja, mjeshtri cicës, ja. Ja, ku do li cicë. Ha, nëzorëm shumë. Ha, nëzorëm shumë. Ha, se njanë më bukur shumë, njanë si me madhë të shumë. Tani, dilni tre... Miru pafshim e lam të mirë! O, vëllo! Se në bas 500 vjetës nuk jeni më këtu, cubi atyri, mos të vijë. Me gjinë të tu për jashtë. Në bas 500 vjetës, kështjela nuk ra më. Ajo më bjetoj, dhe aty kaloj rastësish një shitës ambulant,
si Highlander, nuk ishte ndryshu 500 vjet. Mund të hyni ju shit si ambulant që shisni prezervativ? Oh, qëllovë. Iki duarën, përves, iki duarën e. Pse fletë murin, baba? Hej! Iki duarën e, maskara, qënë! Ku shqetime, e? Po s'kapet ajtë forë, mor nuk e. Po përgëdhele, mor Juli, Juli. Ta përgëdhele? Po, mor Juli. Unë i marë këta edhe i shesë, mor. Tjena më tarë! Tjena më tarë! Sy tjena për të atër kontarë! Sy tjena! Zonja dhe zotri, ishte Arben Derhemi, i fuar në apartamentin Buxkë, një kuart rokitit më të zgjatur. Faleminderit Arben, ishte një narrator i shkëqyër. Gjëllum, bravo, bravo, gjëllum. Doris me ne të këndojmë këngën. Po, pa tjetër. Po da këndojmë ne ti Doris kota për figurë me qëjë ti. Se mos këndojmë. Falësik pinguin në gjatëzi më shakë. Pinguin në gjatëzi. Mua më zë gjumi me Benin zhonatë. Vëtë e trimë shkoj dokumentarë. Pinguin në gjatëzi. Janë sa kryesë, ati e zakonshë. Që fletë për punën tënde, zhjonë.